Miq Prizmus, të që janë bërë rreth 7 ose 8, nuk jam i sigurt, sondazhe nga televizionet të ndryshëm. Të fundit që kam ndjekur është Top Channel, Reporti, ABC News, News 24 dhe është edhe një sondazh tjetër që sigurisht që nuk më kujtohen, por e kanë kaluar shifrën 8. Dhe të gjithë sondazhet që janë bërë për zgjedhjet e 11 majit kanë një emërues të përbashkët super të sigurt. Partia Demokratike e Sali Berishës i humb me sukses të plot të zgjedhje. Dhe pse them që ky është emëruesi i përbashkët? Sepse sigurisht një parti si e Edi Ramës, Partia Socialiste, që është e vetmja parti normale, brenda ati anormaliteti që kanë shqiptarët me politikën, se nuk është çështje e partive, është çështje e shoqërisë, but kuptimit saj dhe zhvillimit saj, pjesës retrokulturë që ka kjo shoqëri, akoma e pa dalë në urbanitetin qytetërus normal evropian. Për tjerët i ka të mira, nuk është e shoqëri ka që keqe. Hiq vitin 1997, i cili është një tmerr i realizuar, i projektuar dhe i realizuar nga Sali Berisha, të gjitha tjerat janë brenda asaj që po themi anormalitetit, por normal të një shoqërie e tillë në zhvillim. E dal nga një ferr komunist, bidas komunist jo, po diktatorial, gjysëm feudale dhe gjysëm ideologjik i Enver Hoxhës. Emëruesi i përbashkët është humbja e Sali Berishës, e partisë së Sali Berishës, partisë private të Sali Berishës. Një fabrike, agjende, ndërmarrje private e transformuar në mënyrën më tragjike si pronë private e familjes Berisha. Të gjithë të tjerët që shikoni rreth e përqark nuk janë kur gjë tjetër përveç se men, shërptor, njerëz që përfitojnë, por që nuk kanë aksion në Partinë Demokratike. Asnjë aksion nuk ka Flamunoka, asnjë aksion nuk ka ajo Voksi, asnjë aksion nuk ka Stetan Shehu, asnjë aksion nuk janë të kuotuar në bursë, po të nxjerrësh jashtë Sali Berishës edhe jashtë Partisë Demokratike, ata humbin, nuk arrin kërkush të dali në botën e politikës, as të evidentohet dhe as të dali as deputet. Pra, ato nuk kanë aksione. Realisht janë të vdekurit e gjallë, mortës viventi, janë zombit, cilët sigurisht i bën të gjallë, as Josefina Topalli, kur e provoi veten në Shkodër dhe nuk e votuan as në gjuhëdolin e saj. Kam fjalën se ajo është partia e Sali Berishës, dhe kjo partia e Sali Berishës nuk është se është pa pushtet. Nëse thonë për Edi Ramën ka 12 vjet pushtet, Sali Berisha ka 35 vjet pushtet. Po t'i shtosh edhe që nga 68, 22 vite të tjera, llogaritën i vet sa pushtetin e ka Sali Berisha. Njerëzit në Shqipëri janë kaq marrok, janë kaq të çuditshëm sa kujtojnë se pushteti i opozitës në demokraci nuk është pushtet. Se pushtetin e kuptojnë vetëm me vula dhe me firma. Po Sali Berisha, duke qenë një stalinist i bindur, i lindur si i tillë, i bashkuar bashkë me folklorizmin e tij, të origjinës tij. Origjinës, thotë unë jam kosovar, thotë jam prej Viçitorit, po unë jam ndjej veten kosovar. Sigurisht që është një bashkim midis stalinizmit edhe folklorizmit të tij. I vjen kot në qafë Kosovës, po me që thotë edhe unë nuk po ja prishi kosovarës. Tashti, në këtë mes, ai është një nga derbederët, thotë Noli, që ka në Shqipëri parti personale, territor personal dhe familje që ka pronë këtë parti. Tenton të ngjajë në një farë mënyrë sa të pashës. Ai ka vetëm interese
interesat e tij, të territorit tij, dhe nuk I interesojnë asgjë tjetër jashtë kësaj. Si Esat Pashës, interesonte vetëm Tiranë Durrësi, ajo Shqipëria që ai pretendonte. Në këtë pikë nuk ka sondazh, absolutisht asnjë lloj sondazhi që vërteton që ai mund të sulmoj pushtetin, mund të marrë pushtetin. Përkundrazi do thelloj humbjen, që të gjitha sondazhet jo vetëm që I japin fitore maksimale Partisë Socialiste e vetme, ndërkohë që Sali Berisha ka mbledhur një koalicion derbederësh të tjerë, agallarësh, as agallarë nuk janë, që s'kan asnjë lloj prone të tyre, thjesht kujtojnë se kanë parti prona, por nuk luajnë asnjë numër, se nuk kanë aksione, të cilët janë aty ke 30%, 35%. Ndërkohë që Partia Socialiste lëviz nga 74 deri në 80 deputet. Dhe të gjithë e kanë kështu. Kur ndërkohë I duhen vetëm 71 deputet që të marrë pushtetin dhe të vazhdojë edhe një 4 vjet tjetër. Këtë e them se nuk e di se çfarë alibie, Sali Berisha është I paturpshëm edhe sigurisht me të marrë vesh humbjen, do thotë bandat, mafia, I vodhën, qeveria, pushteti mafioz, të gjitha këto do t'i përdori, por ato tash e kanë lodhur në përgjithësi shoqërinë. Kanë lodhur edhe vetë, e di ka nuk kanë lodhur akoma këta, vetëm ata që vazhdojnë të jenë gati midis Homo sapiensit dhe zonave suburbane. Ata që me të vërtet nuk duan as të kuptojnë, as kanë dëshirë të kuptojnë. Jo ignorantëve me kuptimin që nuk dinë. Jo, ata mund të dinë, por nuk duan, refuzojnë të futen në urbanitet, refuzojnë, kanë një urrëtie patologjike dhe të gjithë të si gëlbaz e pështyjnë kudo që shkojnë. Mirë po, askur që nuk bëjnë vetëm se I largojnë njerëzit, se e di që e keni parë atë skeçin atë që pështyjnë kur flet, si ka ai me ato 2 gangsterët, ai që vepron, ai ignoranti, cilin e përdorin, nuk bën asgjë tjetër vetëm se duhet I rish, do të pështyjnë gjithë kohën. Ati duhet I rish larg se të kapin pështymat e tij. Kështu janë dhe këta. Po pavarësisht kësaj, humbja është tragjike. Dhe është tragjike përsa I përket pjesës së demokracisë, mungesës së alternativës, mungesës së pluralizmit. Sepse sigurisht ata japin një goditje fantastike kësaj punë. Jo mungesës shtetit edhe mungesës pushtetit, absolutisht aty s'ka asnjë lloj mungese. Aty është një që drejton shtetin, është një kryeministër, janë gjithë organizmat, është edhe kuvendi, janë edhe këta që përbëjnë pushtet, dhe që sigurisht duke u futur brenda justifikojnë edhe demokracinë dhe pluralizmin. Nuk di se çfarë fjalësh do të nxjerrë të reja, me gjithë lobimet që bën, me gjithë 6 milionët, sepse sigurisht ai ka parti personale, ai organizon gjithë partinë, paret e partisë, lobin gjithë për nëngratën e tij edhe për esapet e familjes tij, të Liri Berishës, të Argitës edhe të Shkëlzenit, edhe të vetes njëkohësisht. Nuk ka interesat e Shqipërisë, ka luajtur mend Sali Berisha, të ruaj interesat e Shqipërisë, ai ka humbur Shqipërinë një herë për gjithmonë. Ajo që desha të vazhdoj tash në këtë kuadër është nga disa ulumtime është bërë se kujt I lobon pikërisht Sali Berisha në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që është modeli I lobimit, sigurisht për të promovuar vendin, sigurisht për të arritur disa elementë që kanë të bëjnë, zakonisht tjerët kështu e përdorin. Dhe me KK, dhe pikërisht është kjo, Kompania Continental Strategy. Dhe sipas bashkëpunimit edhe Kris Lacevita pikërisht nga ky organizim delin. Këto $250,000 në muaj që synojnë afrimin edhe largimin, afrimin me administratën Trump dhe largimin e non gratas, sigurisht nga kërkimet që është bërë në faqen e fara, është ajo që I boton pikërisht të lobimet, kontratat kompanive lobuse realizon se në periudhën e shkurt prill 2025 Kompania Continental Strategy ka lidhur 5 kontrakt ku në vend të parë me shumën $250,000 në muaj renditet Partia Demokratike e Shqipërisë.
Republika e Haitit ka lidhur një kontratë 12 mujore me një pagesë për $35.000 në muaj për të rritur profilin e këtij shteti në SBA. Do ata mendojnë për shtetin dhe japin vetëm $35.000. Republika e Haitit. Për të rritur investimet amerikane në këtë përfshirë ndihmën e qeverisë haitiane në sektorin financiar. Pra, Shtetet e Bashkuara të Amerikës t'i japin ndihmë Haitit. Dhe këto janë lek, dollar të meritueshëm, sepse mendojnë për shtetin. Republika Dominikane, përmes dobimit 1 vjeçar, jo 2 vjeçar, 1 vjeçar, duke paguar $20.000 në muaj, kërkon të fuqizojë marrëdhëniet qeveritare së SBA-s për shërimin e kontakteve qeveritare. Domethënë, kontaktet qeveritare me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Republika Dominikane ka prioritet dhe paguan ato lobusit. Ministria e punëve të jashtme të Guajanës, paguar $50.000 në 6 muaj, në muaj për 6 muaj, kërkon nga Continental strategji shtimin e kontakteve me ligjvënësit amerikanë, me deputetët, kongresmenët, senatorët. I ka kërkuar edhe kompania Georgiane Reformatics për shtuar lidhet me zyrtarët e administratës e Trump, agjenci ose departamente përfshirë dhe Kongresin Amerikan. Po të analizojmë 5 kontratat e fundit të Continental Strategy, LSI, ajo e lidhur me Partinë Demokratike është me kozgjatën më të madhe, 2 vjet, dhe shumën më të madhe në muaj, për $250.000, shumë herë më e madhe se dhe shteteve të veçanta. Pra, $250.000 Partia Demokratike, USD në muaj, kozgjata 24 muaj, Reformatik Gjorgji 100.000 USD në muaj, për 6 muaj, punë të jashtë me Ministeri Punëve Guajana 50.000 USD, 6 muaj, Republika e Haitit 35.000 USD, 12 muaj, Republika Dominikane 20.000 USD në 12 muaj. Por, për familjen e Sali Berishës, jo kam thënë edhe herë tjera, Sali Berisha e djeg edhe një Shqipërinë, edhe Kosovën, me që është kosovar, për familjen e tij. Ai është familjari më i mirë, por kriminali më i madh i vendit vet. Nuk e di kush është vendi i tij, se ai ndron vend. Është njëri që ka lindur në Shqipëri edhe thot cop, që nuk jam shqiptar, sepse sigurisht Kosova është krajinë e territorit arbëror shqiptar, pavarësisht majmunëve jugoslavist që bën pjesë edhe vetë Sali Berisha, që e ndajnë bastane jo Kosovë, jo Çamëri, jo Iliri, jo Dardani, jo Albani, marrëzira të tilla janë tipike modele jugoslavist dhe sigurisht një Serbie moderne në tojza për të përçarë shqiptarët. Në këto modele edhe një prodhim i tillë është edhe Sali Berisha. Por ai shërben familjes tij. Familjes së shpifur tij, për cilën është djegur një herë ky vend. Për bythet e fishkura të një plaku sot 81 vjeçar dhe familjes tij është djegur 1997 në Shqipëri. Dhe sigurisht ishin planet për të djegur sërish, por nuk e lanë. Nuk e lanë duke i dhanë një non grata. Kushdo që t'ja ketë dhanë, dhe e bukur se vazhdojnë diskutojnë që s'kan bërë gjë. Imagjinote kushtot që nuk kanë bërë gjë. Një njeri që ka vrarë njerëz, ka rrëzuar shtetin, nuk kanë bërë gjë, thotë edhe si korrupsion. Janë vjedhur dhe pa projekte, janë vjedhur me çfarë ka mundur të vjedhur, ka lobuar me njerëzit e ka kontaktuar me njerëzit, ka thyer embargo, s'ka lënë gjë pa bërë. Fllisi të mundshme pa bërë në këtë vend, duke shkatruar gjithçka, thotë nuk kanë bërë asgjë. Por janë pikërisht metodat e tij, janë pikërisht modelet e tij dhe pikërisht ata njerëz që e ndjekin pas. Po njësoj flisira si puna e tij, këta e them pas si lloj problemi, sepse të ndjekës mbrapa njëri ti mund ta kesh ndjekur 5 vjet, ja 10 vjet, të ndjekës 35 vjet mbrapa një kriminal që Sali Berisha, domethënë je njësoj si ai, mendon njësoj si ai. Pak nga ignoranca dhe shumë nga shërbudalleku ose njerëzit keqan që nuk duan të rrinë asnjëherë normal, nuk duhet të futen në urbanitet, në qytetërim, është edhe kjo gjendje epileptike. Por deri në një farë mënyrë, se pastaj nuk e lejon më kërkush. As kërkush nuk e lejon më të vazhdojë më gjatë.
Dhe përgjigjen sigurisht ka për ta marrë. Prandaj trajtova dy problemet bashkë. Të gjitha sondazhet japin që ai humb në mënyrë spektakolare dhe sigurisht merreni vesh se si ai lobon për familjen e vet me ato 6 milion, i jep më tepër se sa të gjithë tjerët që punojnë për vendin e tyre, kurse ky punon për familjen e vet. Ato japin dollar për vendin e tyre, për ta promovuar vendin e tyre, që të jenë sa më pranë dhe sa më afër zhvillimit në marrëdhëniet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ky e ka vetëm për familjen e vet, vetëm për non-gratën e vet. Nuk mund të ketë njeri më të poshtër, më cinik, më grotesk se sa Sali Berisha. Por ajo pjesë e cila është si Sali Berisha e meriton Sali Berisha. Pjesa tjetër sigurisht ka për t'ia treguar Sali Berishës të gjithë to marrëzi pushtleqe dhe maskaraleqe me datën 11 maj. Dakord miqtë e mi?